I'm a normal guy. I do normal things. At the end of this story, maybe you will gonna hear a lot about me. Përpjaku imi vinë të hakut, të tërë. E këshurim, këshuririm ishte artist. Ministrit vetë për shumë ja ka shkullur njerë dhëmë me pinca. Dil për jashtë. Edhe e tjetër më syrë pa trokitur. Jeta ime, Doni, edhe mënyra se kam jetuar atë. Po të them se çfarë duhet bësh nëse të ngrihet. Mbyll telefonin. Falni, a është ky numri 221-7843? A ky është? Më falni se kam rënë gafim. Dy rrethon përgatitje. Duri duar çe dor. Renato a ngrit dru. Unë shpëtova, u fsheja ke linda. Gjeta. I pa. As a kid I always wanted to make people laugh. Well, away. Next to me. Let's go far today. Sa ka e bukur sot babë. Kam nevoj për ndihmën tënde atë. Dua që ta marrësh ti. Bëj dhe i pytje tjetër, po nuk ti tregova të gjitha ato që di, për zotë. Ojla! Është frigorifer me derë qami! Se ke morë babi pa lima, kënë ti me dhe më... E dhja që i kësha mre në fakt, po nuk e dhja për qaj kisha. Sot është e martë.